Dhe jemi rikthyer në spektaklin tuaj në këto ditë optimizmi të madh. Po vjen pranvera, bashkë me pranverën po zvoglohet numri i rasteve, jo vetëm në Kosovë, besoj edhe në gjithë botën. Dal ka dal, po dalim selamet. Rëndësi ka që ne të jemi optimist, të punojmë shumë në këtë drejtim, të ju përmbahemi rregullave, e kështu me radhë, do të vinë në vazhdim një personazh tepër i veçantë, zonja Zotri, ai është artist, është këngëtar, është biznesmen, është politikan, do të vijë me këngë me ju e për ju, zonja Zotri Fitim Berisa. Qerdhja e veçdisime, unë fluturova, ender krath me pupra pa i mbullu e unë u largova. Dhe buten e mora, lash mal e gëzimen, nga tjepi i endrat para që ishin trishtimen. Aty gjithmon bresha me shok në pluhur të fshatit, në përfusha mare edhe rafshit, lugut edhe shpatit. Përsëri u gjeta aty kur lujten me gogël, dhe që aty kur shok drejta dhe e fshati imi vogël. Kujton qdo het tani atë qërën ton të shtrembër, në në pullas të mosru dhi që ndronë të dhoma vjetër. Aty vinin fare fise shok të babes tim, dhoma e vajgurit durt në gjak që banin tym. Me erë të firit të njom, në fëmije pinim shet cigare në dhom. Vinin mishtjera dhe pinin lunin e këndonin, dhe pastaj gjithse bashku qonin shotën e valzonin. Kalonin jetën me fytyra lona, me robat e grisura po shpirtin bar si bora. Një kafshat buk kemi, për tjera dhe shnosh, në qerep kena buk dhe pak drejt në kosh. Një gjysh i dashtur, një gjysh i mirë plak, tu shtri kamishin me ndes në gjak. Filloj me butësi e tha ti e shumë i ri, mos haro ke vendem son më shumë për flamur dhe burëri. I ke val nga gjiri jon, ashtu nau kishte shkru me heke si gjithmon. Binje shkem qëndron, hala i me plak, duke tjero fuket mendoj qa të beson të përdark. Tash jetë as vet nuk e di, thonje shkullar për të deti zdi as për e di. Largi e shku, jetë retorial, mos i haron part, qofsh ti me urak. Të shpejt po ikim, pa mshirë si me inat. Për ne të mjeret, kur, su gjeti lash. Shmitri, po afran, ftofti dhe viteri, të gjithë reshtohemi, pran stufës në shtepi. E ja rimene në këtë dhe, se këtu do t'a gjenë dhe minuse të re. Dhe pse pasurin e kemi sa t'hon, këtu vazhon shoten, zbashku do të përdon. Shoket dhe ulen, ne dyshek mbi firë, tabla e kutia, në kam një shduhan tirë. E pim nga një got neve e caktojnë për shëndet, se në këtë bot tjetër asgja neve nuk në mbet. Tani në zemër, me zbret një dyshim, a më mirë janë këtu, a në fshatin tim. Tash jam një bindur, se po me kuptoni, si ja bel më njerës, qfar po sugjeroni. Maestro, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm. A do mund që aty? Po sigurisht, ka problem, faleminderit. Karrika juaj. Faleminderit zotri. Unë realisht nuk kam qef mja u marë tjerëve, po nuk kam qef as me mazon. Vendin. Pa në realitet për vendin. Kuptoj, Shumë mire plotësove. Edhe jetë me mbajt vendin, sinqerisht që 30 vite më duket se se e kalshoj hiç fare. As nuk e ki njetë. Fitim Berisa, prezentova se qashtu je. Ashtu jam. Në radhë parë biznesmen. Tash, emri jot prominoj, doli si biznesmen.
Me njëherë mas biznesmenit, këngëtar ke qenë gjithmonë, dhe aktivist i madh, nacional, kombëtar, edhe në fund edhe politikan. Do të kaloj në për këto kaptina mirë se erdhe, mirë se na erdhe me këtë këngë që e ka titullin? E ka titullin Ditët e veçlisë sime. Ditët e veçlisë tënde. Po, veçlia gjithë neve të cilin më rrit me atë varfrinë të cilin kemi pas ka vitet 80 ashtu, 82-83. Me një tekst profesorit Mark Krasniqi. Mark Krasniqi, Po, akademiku po, tonë. po. Është një tekst me vërtet fenomenal dhe është shumë i qelluar sepse ashtu edhe kemi përjetuar neve, që nga veçlia. E zgjodhe tekstin se ta ka qellu? Po, po. Pse e gjenë veçlinë tonë aty? E gjem veçlinë gjithë ne të rinjve, po flasim për gjithësi, Ato sepse mi rritur në shtëpia të vjetra, mi rritur plot dhomen me musafir, me njerëz që të nesh gjithkohon ka pas musafir në përroda të burrave. E man me notën? E morë sigurisht unë tash. Me që vjen nga ajo pjesë ju i thoni Oda e filonit, çu shqyt Oda juve? Oda na ima bazit për shembull. Për shembull, e juvja, si është? Oda e Mali Pozharit. Oda e Dem Ali Pozharit. Leti duar për pasin? Faleminderit. Emri të madh të çështjes nacionale, e kombëtare, ashtu. që luftoi për Shqipërinë e vet. Për fat mirë, heri burgosun e heri ndjekun e të Xhaxhi Elver atje, po në Shqipërinë e vet e vazhdoi jetën. Ashtu, më në fund do të që të lejë të gjitha të lëshoj vendin sikur shumë të tjerë që kanë bërë. Çu ka pas historinë? Ai një herë ka ikë në Turqi, pastaj pe Turqi është kthyer në Shqipëri. Jo, nuk u kthyer asnjëherë në Turqi, ai ka shkuar dhe ka vdekur në Turqi, mirë, po djalin e ka sjell nga Turqia. A djalin e ka sjell nga Turqia në Shqipëri? Djalin e vetëm që e kishte, sepse 3 djem ja pa të myt në luftë. 3 djem që e kishte. Dhe pastaj iku nga arsye komunizmi dhe sepse me qenë se ishte ballist dhe partizanët në atë kohë Partia Komuniste e përndjeku dhe u doftë që të lejtë të disa dhe të shkoj në vitin 48. Mirë, çka i bie? Je nipi i Dem Ali Pozharit. Nipi i Dem Ali Pozharit. Po ashtu. Për madhështinë e tij, për emrin e tij të madh, për punën e tij nacionale, kombëtare, le ti dur ta fasim. Faleminderit. Faleminderit. Njerëzit duhet ta dëgjojnë sonte atë emër e duhet ta kërkojnë e të lexojnë për të. Mirë shumë. Me që ta përkujtoj këtë fëmijëri, tani unë të prezentova dhe ju jeni Fitim Berisha, po ka një farë kronologjie, një farë ecje kështu tuaj, në çfarë moshe emigrove? Kemi emigruar diku në moshën 22 vjeçare. 22 vjeçare. 22, po, në atë moshë. Që i bie cili vit? 90? Vitin 91. 91. Pasi filloi lufta, pak para se të filloi lufta në Kroaci, do thotë, kur Serbia na mori na heki gjitha drejta në vitin 89 dhe u bën gjitha ato ndryshimet komuniste që u bëna në Ballkan dhe A kishe ëndra tjera edhe u shkputën, s'mbeti rrugë tjetër? Apo e kishe menduar më herët që të emigrosh? Dgjoj, tani ne pak a shumë jemi në atë moshë të cilën jemi rritur bashkë, kemi pak ndryshim moshë jo as shumë, por në atë kohë problemi ishte sidomos për familjet të cilat ishin të ndjekura që nga kohrat që ishin kundër komunizmit, me fjalë të tjera, në çdo ishin pak si më të distancuar, në mënyrë që po, familja e Dem Ali Pozharit patjetër ishte përndjekur. Edhe ashtu ne admërinë e shishim diku jashtë sepse nuk kishim mundësi edhe. S'kishte gjasa. Nuk kishte gjasa. Kishte gjasa mirë, po minimale ashtu. Çu emigrove? Çu shkova? Shkova në Zezën, në Bardhën. Na shqiptarët gjithë jemi shkuar në Zezën. Në Zezën. Vallahi tash po them edhe e kam thonë edhe them prapë edhe jam i lumtur që e them edhe duhet të them kështu në të gjithë diaspora, po folit të viteve 90 në gjenerat që kam dalë edhe une, meritojnë shumë respekt. Arsye që gjithë ta njerë si puna jema, po marrën përgjithësi, kemi dalë pa kull mbi kokë. Kemi dalë Zezën. Kemi dalë, po më disa kemi ushqy, as kemi ushqy. Pa ditë, pa ditë gjuhë, pa pas punë. Ku po shkon? E kur si kish këto. Ku, si, kur, çka, çfarë? O kom problem. Prandaj them, pas gjitha këtyre sfidash që kemi arrit gjitha në atë vend ku ne jetojmë, përgjithësi diaspora, dhe kemi bu nivelin e njëjtë, sepse jemi integru në gjitha ato shtete ku ne punojmë dhe veprojmë, jemi integru me atë nivel njerëzish që janë shtet që 500 vjetë shembull. Jemi bu nivelin njëjtë me ta. Do thotë kemi arrit atë mënyrë që e kemi bu kushtet njëjtë sikur ata që janë Dem Baden aty, por të njëjtën kohë kemi bu edhe kushtet tu në Kosovë,
Hala më mirë se sa kosovarët që janë Edhe i keni këtu. qu fëmijët në për shkollat e njëjta. Lutem. Keni mbrini Atje, kështu. atje. Se ajo ka Po. shumë rëndësi. Tani po shihet tash rezultat që sot në për të gjitha shtetet evropiane, në për çdo komunë, si them, është një përsmash shqiptar. Me që tani edhe ushtarak, edhe ministror. Në cilën komunë të Brukselit? Unë jam në Bruksel, quhet, unë jam hyrë në Brukselit. Në hyrje të Po, Brukselit. në periferi që quhet Kortenberg. Është vetëm 5, në tonë drejtën është 7 kilometra nga Bashkësia Evropiane që është qendra e Brukselit të shtëpia ime. A jeni ingranu në jetën politike, shoqërore, institucionale? Jo, Jo juve personalisht. Ka shqiptarë në atë komunë që janë pjesë, po themi, asamblista? janë. Janë, e Janë. keni pas edhe musafir këtu për shembull një ndër ta që Ahmet Xhana, Ahmet Xhana e ke pas këtu musafir i cili edhe përshëndes nga këtu, që është edhe deputet në parlamentin e Brukselit. Prandaj nuk është e pakt. Kemi Jo. shumë tjerë që janë edhe janë në Partitë Socialiste Dikur s'mendohej. Lutem. Prandaj të rritë sot kanë arritur atë suksesin të cilën Që jemi munduar neve. shkove? Se po mi që saj pjese. Shkova në Zvicër burr. Me qka, me autobus, me aeroplan, me... Diqy shkova. Diku me autobuse, diku kalo male, diku kalo lume. U duke me ikë, Po. s'kesh, nëse po mrim, ku mrim? A i ban me në ata lumeja, ato male. Sante të kësia duhet me harru. Krejtë si andër, krejtë Duhet me harru, duhet me harru se nuk ka kur gjo prej atyre. A ke kalu veç momente. vetëm, a keni qenë grupa? Grup vetëm, varësisht që shu takojshin, po Varësisht qysh. është histori e gjatë kjo, nese. Mirë po, mbrim Zvicër. Mbrim Zvicër edhe ishte vitin 91. Do më thonë, tu i thy kufit. Tu i thy kufit. Po, thonë drejtën kesh martu në vitin 90, në Kosovë. A u martove këtu? U martova E këtu, nusën ku e le? nusën e lash në Kosovë. Kosovë. Në Kosovë e lash nusën se, ku me marrë me veti, kam i Qka i the? Thash grupo shkoj se kryedoja deshin atëherë punojshin në shtetet tashme, i leshin gradë shtëpi se ashtu ishte koha në atë kohë. Qka i the? Nuk është fia me boti qka këtu? Thash unë do të shkoj, thash po nuk do të logat valla se më pëlqej ke fort. Gruja? Po, ke nusja mirë, burri fort. Sa vjeti kështë? A 90, 91, veç një vjetë goqja? Jo, s'kem basa 3 muaj që kemi ndajt bashkë. 3 muaj, e mu dash tik june. U martu në vitin 90, e fund vitit 90 unë kam kalu. Të më thonë dikun 10 ora, po në janar të 91. Ashtu. Kështu që dulem atje në Zvicër, u flashim 7 vet, 8 vet, 9 vet, 10 vet në dhomë. Pagushim 300 frank, kujtohet, në Gjenevë kam qenë. Në pjesën francezë. Me presën franceze, i bom disa kushte sa për punojshim në për restorane, punojshim që kish për të punu, se i kishim familjen ka, i kishim tani vetëm isha bo me bashkët, edhe ajo s'nu i ke mamajt baba mo, se s'kish kuptim. Edhe jeta që nga fillimi ka qenë shumë vështirë për ne diasporën. Thamë, prapë për përsëris. Sa qëndrove në Zvicër? Zvicër pastaj mas 4-5 mujve Qa ke punu aty? në restoran, Në restoran? Kamarjer? Corso, qujke qendra Gjeneves, Plas de Corso, qujke dhe restoran e Le Corso, qujke. Po në isha si kamarjer, edhe fitojsha shumë mirë, me thonë drejtën. Mirë po, gruja më shkruajnë ke letra, çdo që më shkruaj ke letra aty, ku i kish pik lotin atë letra e rumbullakojke. E që këtu më ka pik loti, këtu më ka pik loti, këtu ka pik loti. Tash, ku t'jesh vetun atje. Po, që shmi marë, mare burë, se 8 vetë një dhomë. Mirë, kër e ledzojsh e ti, atë pik edhe ty loti? Nuk më pik e loti, se unë nuk kum kajt kur. Kum A, kajt vetëm kum ka vdek nona. Vërtet? Ka vdek baba, nuk kam, vetëm kum ka vdek nona, më kanë shkullat. Mirë, po par palot mërzitësh, sigurisht. Sigurisht e po. Mirë po, dësha ta bëj. Bile je përvlua ato. Po ish, t'lut. Po ishim zezën. Gjuhën se dishim. Letra s'kishim. Nashko jetan në të zezën. Imagjino çfarë situate. Imagjino çfarë situate tash. Ku ti jesh i dashuruar Ik prej këtyne këtu të zit, Delte në të zit atje, zezën del atje. Edhe dole pesa e banesa, e mora e banesa dhe mora gruan. Po kjo kur e mora në Gjenevë. Qysh e more, dhe këto në zezën? Po, në zezën edhe këta, me autobusa, në këne, e prun. Po prun, Mirë, a ke pagu para, qysh ta sollën? pak me pare, pak me një, na kemi marrë njëri tjetrin në diasporë më thonë drejtën, kemi Keni ndihmuar marrë, njëri tjetrin, dhe sepse kemi kuptuar njëri tjetrin. Ajo ka qenë marrë Hallet. kemi ditë hallin njëri tjetrit. Sot është ndryshe. Po përpara e kemi ditë na imjet e fitimit e atij tjetër. Prandaj, edhe Fatimi atje, por ishte shtatzan. Edhe muj mars 91, nuk mu isha me marrë dokumenta. Më tha i patroni i restoranit, tha, ose tha shko paraqit e refugjat, ose tha dush miron punën. Po refugjat dësha se dësha më kthynë në Kosovë.
E kisha nonën. Andra ishte mu kthy, a? Mu kthy, na çka kem bërë veç për më punu, mu kthy valla. Nëse. Në qytetin për Zvicra, pe aty jemi shkuar në Belgjik, mas një muaj e gjys, ka lind, Pse zgjodhe Belgjikën? e kisha vllaun atje. A kishe vllaun Po, atje? kisha vllaun. Ah, do më thani ishte një derë. Po ishte një derë. Ku do hapej për ty? Shkuam atje, mas një muaj e gjys lindi gruaja atje. E morëm një banesë atje. Po gjitha nxezën, në spitalin nxezën, mjekësia nxezën, gjitha ato ose s'kishim letra. Deri në vitin 98. Deri në 98-ën, Ku na kanë dhënë letrat. ty të vazhdoj Ashtu. në të zezën. Po se ishte lufta Jugosllavisë, Kroacia, Punojshe? lufta Bosnjë, po punojshim, çdo herë punojshim në restorante, punojshim. Tërë kohën ku punu në Oreka, si them, hotel, restorante dhe kafe kështu. Po kam hes mirë, kemi punu mirë, përgjithësi njerëzit kanë punu, edhe kanë arrit. Me Po, punë i kemi arrit. Sa fëmijë banë te 98-ën? Veç 2 me Fatimen. Veç dy me Fatimen, pse? Po na vjen dyshimi këtu. Jo. Po kam qenë pak me busha, ka. Ja, vetëm 2 sepse Se mas emisionit vjen Fatimja na i gjun bombat këtu. nuk e besoj se nuk është nuk është fort për kamera. Prandaj 2 fëmijë bomë dhe ne dhanë letrat në 88, filloi lufta, mirë po na gjithë jetën ep 3%, ep për vendlinja thret. Pastaj filloi lufta për atje, për këtu, dëgjoj, luftën është e vërtetë që kanë bërë në Kosovë, kanë bërë njerëzit mirë, po lufta don financim të madh, ti e din. Lufta e don pushkën. Lufta don plumbin. Lufta don veshën. Lufta e don ushqimin. E ai luftëtar Krejt këto logjistika ishte te ju, te na, te populli, s'kishte ishim tjetër. na që u mundsun. Prandaj ti ja ke ngregishtin, dakord. Mirë po, dhon ta ku mundsu ty. Edhe ai që është në diaspor, që ka punu, që 8 vite me radhë na kemi dhënë 3%, që kom da bukën fëmijëve të mi e grus teme, mi jap një 3%. Edhe për vendlindjen. Mirë shumë? Lutem, nuk jam pishman. A, shumë mirë. Po kanë kontribuar gjithë diasporën deri me tani. I madh dhe i vogël. I madh dhe i vogël, se kur për ne kjo punë, sigurisht me pas një kredi shtëpie që s'ki çara pa pagu. Krejt Ashtu kjo, ishte. megjithatë, ti po e formoje familjen. Po. Për shumë vite. Nxezën familjen, po e funksionalizoje, po e formoje, në 98-ën i morë dokumentat. Dokumentat, po. Tashi, neve ju njohim absolutisht si biznesmen shumë të suksesshëm. Ashtu po. Njëri të kamur, të pasur, kur të dhezja i dakiku, apo e kishe bo step by step? Do që step by step, si po thotë. Çdo gjë, unë po them, arma më e fortë e çdo personi është inteligjenca dhe puna, se me punë arrihet çdo gjë. Me punë dhe inteligjencë, sepse ti mund të punu, por duhet të dish se atë punë që ke kriju, të dish me inteligjencën tënde ta vendosësh në vend ku ti do të kesh edhe të ardhmë tjerë dhe më të mirë dhe më të lehta. Prandaj me punë e arrin çdo gjë. Me punë arrin çdo gjë. Në të njëjtën kohë dhe aktivitete kombëtare nacionale, ato që s'ta kanë mungu ku. Takime, demonstrata, Po, ato gjithkohë rrugtime, organizime, po kursy asgjë për këtë vend, po kursy asgjë. të gjithë. Të gjithë I madh dhe i vogël. Fatimja punonte akoma? Fatimja jo nuk punonte në atë ku ishte. Po, sigurisht i keni da detyrat, ajo me rrit fëmijën, me eduku, me sepse më thon drejt ne edhe drejt qedhe nuk ishte se nuk kishim dokumente, e kupton? Mirë po fëmia atë pe 2 vjet e gjysmë filloshi më shkon shkollë, para shkollor, atë në atë mënyrë, po Fatimja s'ka pas numrin e punës, e ka pas burrin këtu, tak. A ka pas burrin, a? A i dal ke zot, a? Del ke zot. Po mirë, po me knu, vazhdojshë me knu, gjithmonë, a? Dhe që me knunaj, që nga vitet 82, 83, o ko një kangë që këndoj ke Oj, Kosova jo e bukuro Të rinoj, o konë koha e partisë, dhe jam e rinisë, thoshtë ne. Oj, Kosova jo Për nga ime e parë që më bani një farë. E prandaj, ajo këngë në ka frymëzu shumë në rinin në atë kohë. Edhe më kujtohet se çdo dasëm me këndojshim atë këngë. Tani në atë kohë na i bazë me këtë këngë ishte O bani fare emri. Mirë, po ishte një moment ku të gjithë rinia dhe u frymëzuan muzikë, se për çiftelia është instrumenti i parë jonë me të cilin i marr të gjithë. Sot nuk mund ta mohojmë, është një instrument nacional, të cilin e kemi në shtëpi. Gjithçka kishim lidhur me nacionalin. Prandaj nëse thonë sot pse çdo i dyti shqiptar apo këngëtar, je për diçka dhe ti. Se është nga frymëzimi yt nga vitet e 20-të. A kishe trashëgimi, ka këndu dikush nga familja apo? Jo, tonë më nxashin për të madhe, pse po këndon pse vesh nga dëshira. Po, nga Bertiçin Shamush. Po çiftelis i bie? Po, i çiftelis, sharkis, pianos. Vërtet? Po, gjithave. I ke në shtëpi ato? Gjithaj kam në shtëpi. Edhe
Puno, ndërto formsoje familjen, gjithë shka, Këmba. po nuk asë një moment Këndimi është këtë pjesë nuk e harrova. kënaqësia e shpirtit. Kjo është këndimi, është kënaqësia e shpirtit. Po Fatimi, ata pranoj ke këtë. Ka i herë po. Ma falë në ima për me veshë për këtë Urdha garush. Edhe sa është iftari bi? Iftari, Allah tjetin mas miri. Po Edhe ty zoti ka bull ta boft. Amin, po ka përzi pak. Kina më mënu me të një muë se bile që aty mos t'him gjuna. Ha? Qa bon A, hajnë? la po mirë me i A farë. njeh fitimin? Apo, Fitimin? Po. Ky që ka hup? Ti fitimin ma dhëna për me veshë për këtë Ku ka hu, mare? Është për iftar, të është ati. A më shkova, ha? Qërë kur ka hu? ky që ka hu, ky tha me i sherë, tha. Po, diçka. Fitim, Urdhër. sa sonte bre? Iftari, ja, vëllazi, na atje sinojmë marbushën. A je këtu i ta? Ja, heq. 7:38 ndoket. Ja, pak po ma lun bak. Apo ta luj Po, pa, ha? shtate sa? 38 ndoket. Po, a? Ka bëll E as këna- tybe. e Pa këna- ne ka gjerohet për e qështë të këqyrë. Prej sa boj, sa është iftori, sa është iftori. Ha, se ty të ti as gjehnam, as gjenet. Ty ka me gjuna i kërsh dikën. E të marrë vallahi në Ka ta shumë e i bakohrin i A, rajmi kështë si se një këta mirë këtu i nojnë me më thonë që më ka i nojnë. Kështu çfarë? Ama ky çift bashkërtor janë problematika. Na që Kështë sa mi i piqërton burin, kështë ta mon me dhemë. E na pa daj, çysh je. Dëgjoj. Mirë, falim mërës. Ky është fitimi, veç mos unë vetë cili fitim. Çaj që Tash nuk kam nevoj këtë një avon dorë me thonë qysh, je këqyri vetë qysh është. Je me Apo? këqyri vetë qysh është. Ha, Ka kefto pikti vani fërta. nuk kuptov. Qysh pjerre nisma qëtë? Ha? Edhe nisma? Shuj? Edhe qëto të pas kanal nisma krejt. Asha zëti ba ha. edhe çto prontë atë të kalu. Fitim, apo veç pak më qunë kom vjosht kam. Veç pak kam qef. Me Ata, ta e ki ka rrike Shuj se veç kam pak. qef. Jalla në gjep është mirë. Jalla në gjep është mirë. Ja, në gjep të ke super. Po, se po i thojnë gërnaqa, plus gërnaç me syza, po gjepin full. Fitim qysh je? Mirë, mirë, falim Ai një mërës. mirë, familjen Mirë, vetë, jemi, dy ha, fëmija po. qysh janë, Mirë, gruja jemi. qysh është, Mirë, besa, ti falim, vetë po, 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 mirë. një konë këgja, Kogja kështu rap. Asha, Rap, zora, Kom po, e po. ka bon em? Fatima i fatosh. Ja, po më ne Fatime ka gruja jam. Ka bon sa kom e ka bon. Kanë bukura. Sali, në kështë është e konë për ty, është konë trend, është konë tash, e 2021 se pak ma u quhen Pa, nga ja. pa. Se merë që Bilal Sherifin stëp. Ja bekimi. Pa mendoje, Bilal Sherifi të cilë në kry. Ma shumë apo më vesh. Beka pa flek. Beka sillet ma fal kryja pa më vesh. Se Bilali jo e? Ka flek E hit vjet në të vere, sa halo. O, dje, o, Sali, o, Rush, dini me Ramazan, nuk bënë më me full kesh për këkën, full mujnë në madrishëm të Ramazonit se ka thoni, unë më se nuk bënë me full mujtë Ramazonit kesh për Fatme Lima i ku, Ha? në atë kongë. Ja. Fatmi Lima të shu, ta që atë. Po, sa mirë, sa mirë të informu. Fitim qysh je? Mirë, falim mërës. Po, Se s'polojnë me full ashtë këtë Jo, qysh. s'polojnë. Apo më vesh po këknin sa çorbën tonë që hongër ti hongër pa herët në po. Dhe ne kjo atë qorbën ja patkin shkepën, 2-3 partisë shke kime kaj luk, që 3 luk, që 3 luk, që... Ky vetë mirë që hanë me që luk, që E unë nëzete Po. djegi fort apo. E hanë me që luk, 3 fakulteta, e kërkën. Po, qa që kërë. E mirë, shqyqa, fitim, Fatime, fmitë si kanë emrat, pëte. Po, një me fitim Fatime, që shkë një emra? Ja vish pak dashur më na mi gjeta po më vesh. Fadil, Ja, ja. Fatlon? Nuk kemi këshur me feha. A jo, a? Sepse të mallit tash ja kanë gjitë nona, ja kanë gjitë Denis. Zhiku kishë një ata, Mirë, mirë. I mirë atë. Po, kush të voglit e kom qitë namë në babë sta më ram. Ra, sa mirë. Prandaj, jemi një pak një majtë edhe që tonë në kanë një ru pak Po, Kosovë. ju keni kushtet që qështë janë Po, valla, na i që kemi- mirë i rrinë. Vallaj. Se një ke po kushtet ka kushtet, sa du shë ki amrin e mirë ty pëndokesh. Jo, E, edhe qështoj kur të ki kushtet, amrin e pas mo harre, me që dush, adin, I bjen mirë, i bjen mirë. Roma po më vesh po këknin. Ky Rama i ka 27 vjet. Po dai, ai është në Belgjikë dhe mon kitemën se më pas kon Kosovë ta kishin rumeti. Pas se ka marrë vesh Roma i as zoti. vetë. Dëgjoj, që tash e ka marrë vesh ka domethënë Ape- fjalë Ram se Apo, ka e? ditë në nis, ty be A po pe nesër. thirrën atë në Belgjikë. Ah, era mus. Ram. Fitim, ha? Ama, 30 vjeqar njeri, 27 vjeqar njeri, e ky vazhdon me knu hip-hop. Po, ky hip-hop, po, vesh po, pa. Fatimës. Po, Fatimës e po grimjere, për në gjyne, për lypë, për bësit jallë tri. A ke bo shoqe Fatime? Që Fatime në këm po baj, më se shakon në ky Fatime kërse kish morë. A ti e ka orë ta? Fatime ka po që të me
po tash ai Fatime ngëm djalë është I mirë. Herë të kur kimë pati. Abden, po sot Fatimi është e kënaqsh me këto. I mirë e biznesmene. Këtë e req Ti hip-hopin. sa vjeti? Unë 40 çfarë më bëj? Vetet, ma fitimi për vjet. Se më vetit fitimi po ky femën. Sa ki me vetë? Femën me vet. Ku e di ti që shi ka thonë kë Fatime sovjetiko? Ale ky thik I kam edhe kreva. E ky biznesmen, ha? Po, biznesmen. Që shosh ndjenja mi pas 100.000 euro për shembull, dy kështu. 100.000? Ja çaj ke thonë. E çaj ke. Ai më në herë kështu më ngjea për merr vesh apo kënja për çeva, ti mu ka tek me në çepare. Hajt. Kështu aty. Mas bukën shpes për rrje. Atë makinën që ngjeve, atë. Ta pare ti lojnë në shtëpi. Me hi sallën të kanë dhënë të Fatimja. Me çu të pi hinal këtë pashinshet. E kurasta, knira. Bashkë zote po. Me riem ka Me thuën 200 që më njashta merr. Ja 200, tash pytim 200 dhe 500 nuk përvëllojnë. Përgjigju, përgjigju tash, ha? Po përgjigju. $1 milion. Ja, patem problem, por shumë diaspora këto 500 mi kthyn 200, Apo, ha? Po se Po se 500 ja dal për Po, mirë. Edhe s'pimer kërkosh ma pas. Jo, s'me merr. Po vërtet ka marr pak më shumë, po. Çka më po? Ka ndol pashinshet e reja tash. Po me mjekar. Mirë. A ke pas në tina shoqe, a ke rritë edhe këto pak? Po pasha çere fitimin se dikush tet fitimin e moj men që shtojnë te lindjes. Po, ha? Fëmi ma bukur është natë ma holl nuk ka po. Edhe edhe këto? Po vret, hala. Pasha zot fëmi ma bukur është thojnë. Po. Fëmi, ja thuaj pa ko po vetë më. Edhe? Fëmi ma bukur është. A ke majtë edhe këto? Gëmjere, Ha. syt, më kesh, më këtë të tira ti e vogël çishte. Nuk më kemi qelsi, te ma të shtin gjivish kur ka qelë me një herë. Se ato miron. Jo në me skirgjia të S'ke, është. Që interesant është apo merr vesh apo ngërkënia si dhiu. Tomli si dhi se ka. Jo, pra ata e ka bërë të tre fjalë. Mëre mujnë e Ramazanit. Jem ki Qysh mëre për falni mujnë e Ramazanit. E ti shpej thu, dhije, atër e koni dashurun këto. E po çore edhe Ka e ka pak një minutë. E ka nxonë në Ramazani pak më sjellën e vërtetë. Jo da ka dia që shto e ke shut durt me da gjabo tha kanë da Ramazan. Me kjende. Pasha. Në ndikim dhish. Shpirtin Alla i fitim fëmija pe dojnë këtë vendin e ja. Heqa si pik. Po në me? Jo. Pa valloj, ja nga baba ja të dhe na. Nuk ka bajt ata eshe. Ja kemi baba e për na që përrim që të, që po kem kamer moni gramuzin. Që po vojnë shtash me qitën kertit, vjen anin a i kur këzo mos vjen. Ja po ju ka baba ja të dhe me të rejgore. A tëk ma t'pi s'ka, tëk ma pjellure s'ka, po ma më gata të Jo, është vërtet, fëmijët e dojnë shumë. Se këta Kanë këta, Fatimin. Edhe Fatimen, po dhe Kosovën. Ty beja Fatimin ashtë. Allah ile, dashnia me Fatimin, a ka met aty ku ka qenë, a po më ku jeni me dashni? Që ti të fort mirë për atë kohë se hinë ti si mësit. Pa, di. E ma qita aty nga të Po, mollë. ka pata qitë mirë, di. Po, që shë më shtejke. Si sa të kujtë, Fatimja, sytë, guri, veç që këshirke, lillë bollët, kë më shtejke, Fatimja shë më shtejke, e të merë Fatimja të dush. Unë apet skuzesh ami këqyrë. Jo, Shumë të ke këqyrë. Se të shpirë karo. Po jam rami Edhe sot da sot ditë kërë më sint nisë ma ka japë. A jo, a? Jemi e kushtë si pasë, ja hapëm harraj. Fatima është ashtë. Tash më Ja e shuj, hesh Fatime, Fatime e kena biznesmen pithu vetit apo merr vesh apo ngërkënia se ke dhënë. Ja, Sa s'kishe ta Ketum pëlqyfit tim, ketum hin hëjve që Sa dishemi t'ishe njerëz me këta njerëz, pi kuptojshe, pi afrojshe, pi dojshe, si po delëshe ma, ka ti si po kishe ma shumë, s'pi njëshe mo. Pas për njefse një. Po konë që aty të në Ishtë ligji, pasurisë, si biznesi të shkë, që s'mu mësh as vetë mi kontrolu. Edhe monesh. parja të prish edhe virusi. A monësh me i mashtru Belgjikën me i thonë se edhe mësit Mi tha vulevu kush e kam me mua. pjesë familjes, bashkim familjare, bile letrat mi abo që tash. Sajna. Po, se shohin një ashtu. Ja, po ashtu, jashtë. Ja, veç që në qire këm qef kur që shë me Fatimin mirë, për të kalzaj, që ashtë më kënaqet shpirti, për tjetër sa. Edhe këta Vallahi mja pa zonë si t'nin fart ma fartish kënaqja apo merr vesh apo. Qupre se prish, ajo dhe Ramazan, që se prish. Kurrë nuk o vonë, kurrë nuk o vonë. Po dhe ani s'është problem. Edhe që tash ban apo merr vesh apo ngërkënia na dalin për iftar. Fitim, edhe që ka qëtë gjithmonë me dalë, veç fitim. Fitar. Me dalë fitim. Pa nuk kon fitim me Fatimin a? Me fat. A është me Fatimin. Po Me Fatimin është.
Kjo është ajo iniciatora kryesore Po që që ta të përdojnë ka kisha punë për sa këtë mjallon, ditë. mjallon Po, të e kemi harru ty faleminderes. Tani me rëndësia jemi Fatime mirë. 2 djelë ti ka bo, që apo dhe ma shumë? 2 i ka bo. A u largopi politika je, halo. Edhe se kus ke mujt migronisht në zdikush. A ma ishi Qysh ashtu në nisë në Po gëm, kjo hinism, apo të në qysh. Se kjo nuk munis. për mundet mi thonë Fatimes, për shke shpesh në Kosovë. Po. E ka rajt kitë herë me nismë. Ja përke se partia, o ka në Kosovë këno, se ty ben ja ka nikti për politik. Farë politike. Pa shka i vi politika. Kur e tërë ke Fatimi, a i the ke ku je, the ke jam fushata. Po, me Fatmirin që të Lut, a? Kemi bo fushat mirë. Jella i ke kallë fëshata. Jella, po. Jella my të ki fëshata. Jo, kemi bo fushat Pascal mirë. Zej. Nuk kemi lënë vend pa shku në Kosovë. E për shtokin i të miri. Ju se një vend pa shku. A një shku me mbjell vota me hongër pesh. Valloj se Ne dive. i bo aty këtu. Të gjitha bashkë. Faj, E ka vizitu cep me cep venin. Po, E ka po në qëfar gjendje është më mirë, apo do të... Është shumë pozitive kjo punë. Unë futën e su futën në politikë, unë futën e su futën në sistem, që 50 vjetë, mërgata, pa njetën ka qenë, po që 50 vjetë, është garancia ekzistencës substanciale shqiptare, qoftë këtu, qoftë në Shqipni. Ne jemi gjaku, ju jeni shpirti, unë kështu thamë. Aja, sa mirë. Po vallohi ngëm, shumë ta mani shembull tjetër. Ju jeni bankomatin e jena kartela. Sa gjogë që është shpirti Ai me kartelën Po dhe- ta fut kush është për shpirt, as për gjatë. Jo. A ki pore, dën. As ki sta raskësh. Ja, që Çfarë të thonë? Na për i dojmë, për i respektu. Ja, po vallohi, me marë fitimi për kome me shkun që është. Si pi shku në mirë, për t'ja ko, po ta shkunë në vetë. Jo, Po këta po shkunë në vetë, ta Fitim prej atjejt po i dërgojnë, Ja, po. se nuk dojnë me lonë venin nas një Ja, mirë. për punën si plaka të timin që shku. na për mërvesh apo në këknje dojnë edhe kështu, po ashtu i dojnë pak ma shumë. Sigurisht edhe shumë... Qysh do ti që dhe me do shumë, shkune. Dashni me kastra, A jetu këshyrë tash Denisit edhe Ramës në i nuse, se ti Po, s'munesh pa. Ja, la familje si shtynë moja. Ja se së si të një. Ja! Po mirë, si Doqe. Po dhe lash patën, po dhe lash patën. Ja, fillgoj. Ti ti më shqyqër mirë ka ke. Po faleminderit. Edhe konga më pëlqej ka gjashëm. Faleminderit. Marrë vesh ka gjashëm Jau, në jau. muzikë. Se radio televizion e Prishtinës jem kon bashkë kryesorja për Redaktor atë. atë për atë. O kanë i fal përzgjedhje këngëve, unë jem kon. Ti Kur ka me rizojnë me Me gramafon kur akon, ti me Po me ploj. gramafon. Që është sa thepin Në apo ploqa ne? kështu. Që është sa thepin që hes ka ja hop. dakor. Hop. E di kum kthej kë këtë këngëtori. Hop. me Mustafa Halilin. Po me Mustafa Halilin, po me Mustafa Halilin. Sa ne veç këngën e kishte bot mirë. Faleminderit. Unë pëlqej shumë dia ke bot spoti veç kënga Po, fër. gjitha e në bo me Ja, gjitha. Jo, Halilin. tash, do të rrim gati se do ta promovojmë edhe i këngë tjetër ka funi. Ska, gjë. Tani, si po të ndajmi, do të promovojmë në një këngë tjetër, se vjetë tash po më qërtojnë ta më i rije këtë, jo, i ki bo dhe vetë, nuk bo më kënu hip-hopë, nuk do më kënu rape. Se qa po dash ka ti që ke bo vjetë Po me këta knobre. trit, ndëgja, tash ta trit, i ka 20 vjetë, shkon kënon për drogë, shkon kënon Aj, aj, për 97-ën, shkon kënon për luftë, që se kanë, e ndjenë 2000-ën. Po, nuk me di taj, shka kanë do... Ja, po. E në tekstet nuk tua? e din as aromën e Po luftës se si ka din, qenë. as aromen e parë, as alomën Çfarë tematike kanë tekstet tua? Kështu, Bështi polka, mërmëllot, që si, te po di qa Tema tematika. sociale. nuk po ignojmë mo dashnis, o Ja. ku më la, o pse më la, o pse më more, o ku shkova, o më Ke traktore, trahtore. ja. Droga porja mafia u krye. Bele Fatimja po më thot tash e ka kënon këngë burra o bash. Thash pse? Thash as për këthu mu, o më la, O o më lash, o po më dan, o s'po më dan, thash e ka kënu. Bima, qëri paret, shko, mere, Ja, sjelle, aha, bere, shko. Ani dhe s'ka pas faj Fatimja për mërvesh apo në këkne, e, se sa ke këtu pyte, u a ka vesh mda, ose Fatimja? bedu, O, tu ka menu cipilon. që ki tjetër, jo më ka menu që ki tjetër se për ato i... Pyet, Si dhe Fatimi astute të E, pra. kanë lezu shumë mirë këta njerëz. mirë, a ka vesh Fatimja kështu? A ka që bukur me këtë në formë fraku? Ja, ka vesh. Fatimja, po Fatimja ka vesh edhe diçka me të vetë, në përspot apo ki probleme mor femna puna e Fatimja. Fatimja! Po, vallahi. E di valloj. Fatimja mos të bëjë lehtë. Por me hedh burrin art, duhet me leju ka pak me luz, po të pak edhe Pak edhe qka? Unë nuk po Pak edhe besoj. qka? Ha? Unë nuk po besoj që Fatimja është Jo xheloze. la motra jeme Tyrën e xhelozës se kesh. Jo më re. Tyrën e xhelozës se kesh. U ka Fatimja matrash, veç puna që ka nisë me gnu. U talluar televizia ka mirë. Mirë, e qka i the? Pak me lujtë e pak qka? Po, dhe tash ty bej Fatime. Gëm Fatime, se smis kur ti thu me se merë, shkrepzën se e kolë sonën a e shkën e merë, edhe ti. So ma shumë e normë se merë, kjo e tani gjithë E ka të tope. Ne e veç të qëtë, hajt,
Kur, do të thuj shka shlirë, më Po stani. thonë jo pleshni, jo pleshni nuk bën këtë mosh me bombë, thon. Mosh me bukur. Kjajinia, Gjamat mirë bota se ka. Mirë poqja që jenë pleshnia dhe do borë që kemë meja. Kështë, këto pleshni kur vjetë kemi shumë botë në këtë paraj. Na jemi ardhë deri këtu. bravo. Na jemi ardhë deri Po, këtu. qashto, alloj, tu pisë e lunë. Megjithatë, me prezencën tuaj pastaj ju do të shkoni vetëm këtë pyetje. Indranimi jot në politikë ndodhi si ndikim i shoqënisë, i rrethit apo kishte dëshirë vërtet të futesh në politikë, në jetën institucionale në Kosovë që të ndryshosh diçka? Dëgjoj, tani unë kam kryer fakultetin e shkenca politike, pikërisht dhe studioj Bruxelles? marrëdhënien ndërkombëtare në Bruksel. Është pjesë e politikës të cilën e kam dashur që nga fillimi, që kam Do të ishte edhe praktike mirë. Mirë, po tani për tani jo, se i kom fitu, tani masi nuk e ka përcyer Pragu, si po thotë. Laminatin. Jo, laminat, jo. Ishte Pragu bukur i nalt. Po vëllai, ja kanë rrit bile. Na rritin Një tu manand ja u kanë qu. Diçka na bon, se kush na bon, nuk di dy ç'është na bon, me hile na bon, po Ka me bon, ta nuk shka. na lan me hi. Shka vjepi ke që zëtë, mirë se ardhë. Edhe tu pa ata që e kisha përgatitën profesionale, Ah. edhe thash, ty rasem edhe ishim përmes disa njerëzve të që ju njihni, edhe përmes Fatmirit, edhe përmes këtyre njerëzve që përmend ju, edhe Bekim Brestovci, Brestovci. të cilët i përshëndes shumë. Kimi ka infektuar më shumë. Hajde sa na biznesmenë. Interesant, nisma gjithë ka biznesmenat mëdhej, po kur me hes të këmënet. Kanë me rrez një ditë. Ka ja besën edhe Më kanë më me gumu nisë e me pak. shumë Edhe nisme nuk në dojnë veternik shumë. aty të pësht. Po, Dhejez, me shumë veternik të pësht nismën. Edhe në shtyje pak. Njëri ka bën gjatë jetës, më s'kemon politikë. Morën në gënë, ke gabu, ka me boshi qërshminë dhe gruniki, mos hemon politikë. Se me jipë tani. Me dal. me dal bukur problem, me dal problem. Me dal bukur problem, po me çfarë se ka qenë incident tjetër, disa njerëz po dhimbja, sigurisht kuptohet. Prapse prap, Absolutisht një përvojë mirë. po nuk do Ja të po vëlloj, përvoj ma të mirë. Edhe hum ja Ja përvojë. përvoj ma të mirë. Apo besën pele sa atin me kërsit mu qu me menu këta përvojë të mirë. Pas marë përvojë kur më simo. Apinim. jo, tash Apo edhe se ondra fushata, halo. ka po mirë ajo fushata. Pa qyst ka po mirë. Edhe shpirtnisht, Po, jo. edhe mentalisht. E mentalisht po, pak ka. Ka po mirë, sinqerisht ka po mirë ajo fushata, shumë ka po mirë. Po shkoni, ha? Ja, bile ke mirë, apo me edhe vetë kisha- nuk njëre pa e marrë borë që nuk shkojnë. Edhe kisha shumë arsye që për marrën Kosovë. Absolutisht, edhe- ja, po, se kjo fushata me gru nuk bëhet, kjo bëhet vetëm Jo la bot me grup, Kur i për pja paguar? kona me grup. Jo la Ja, me ja. grup bot, edhe Ja, ma na mirë. pas ndërmen, po të kalojshin patjetër, po dikush duhet me udhëheq biznesin atje. Atë lutem, pa, da, Fatimi, nuk duhet atashi, më marrë me ato punë. sepse për fat mirë, për mrekullinë e Zotit, është Ata thonë biznesmen. Fatimja, po se kënaqe këtyve shkëdha tjetër. E tim këtëm që të se halë, se ka gjambati se pashkëm thonë që to. Ajo, mirë. Edhe flok të lakta. Ja, për flekta ka fëshijet. E shimi fëtin, e për të mira kërë. Allah hile kur pënzat maskën, të ki problem se i mje gullovë si za. s'po më hiç. A, doni me presim iftari bashkë pasina të E mejtë. presim bashkë Se smet. jenë një qita. Po, Qa të bëjsh? Është arrevi tim. Hajtë qimi, ej. për iftar. Fitim, që që ka ke mirë të presëm. Hajtë, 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 hajtë,